Përshëndetje miqtë e mi, mirë se vini në kanalin tim Tea Tarot. Sot do të marrim disa mesazhe nga orakulli i dashurisë. Për kontakte personale, kontaktoni në Instagramin tim Tea Tarot 2025. Faleminderit miqtë e mi. Dhe tani marrim mesazhet e orakullit të dashurisë. Në thot orakulli i dashurisë për ditën e sotme. Jeni një person pa konfuz, por duke shkruar dëshirat tuaja në këtë letër të bardhë dhe t'ia çoni universit në post, juve do të ndryshojë komplet jeta juaj, sepse ju jeni një femër apo një person mashkull, se kjo është energji e përgjithshme e orakullit, e cila keni një zgjuarësi dhe këtë dritën e hënës që ju ndryshon në jetën tuaj. Jeni si kjo pemë e jetës në jetën tuaj. Shumë shpejt do të gjeni shpirtin binjak, pra shumë shpejt në jetën tuaj do të gjeni shpirtin tuaj binjak. Keni një rrugë të gjatë për të bërë në jetën tuaj. Bashkë me të dashurin tuaj, ju keni një rrugë të gjatë në të piramidë për të vajtur në majtë të kësaj piramide, gjithmonë të ndriçuar nga yjet dhe nga hëna gjatë rrugës tuaj. Jeni një person shumë i denjë në jetën tuaj. Ju shikoni veten tuaj në këtë liçen pasqyrë, që ju rrezaton mirësi dhe dashuri. Faleni dhe luteni. Ju falni ato gabimet tuaja dhe luteni për ëndrat tuaja që të bëhen realitet. Keni një lidhje, shumë shpejt do të keni një lidhje, dhe të dy bashk do të jeni të lumtur në këtë ishull të mrekullueshëm, në tingujt e muzikës dhe në atë pjesën e energjisë pozitive për dashurinë. Sepse ju thot të dy bashk jeni shumë kreativ. Ju, dorë për dorë, do të njisni shkallët e kësaj parajse për të vajtur te kjo derë e bardhë e paqes, nga dal. Kërkoni gjithmonë një liri emocionale, dhe kjo liri emocionale ju ndjek gjatë jetës tuaj. Ju doni krahët e këtij ëngjëlli në këtë kal të bardhë të paqes për të fluturuar larg kësaj bote të zhumshme, duke hequr frikën dhe duke fluturuar të lirë në univers. Këto ishin disa mesazhe të orakullit për ditën e sotme. Faleminderit miqtë e mi.